Përshëndetje, mirë se u rikthyet përsëri në një tjetër video të kanalit tim dhe mirë se erdhët ju që jeni të rinj. Atëherë, video e sotme që unë kam vendosur që të bëj është, siç e patë edhe nga titulli dhe nga thumbnaili, do bëj make-upin vetëm me gishta. Nuk do përdor asnjë lloj furçe, asnjë lloj spongji, asgjë. Dhe tani do të fillojmë. Atëherë, hapi i parë që unë do bëj janë betullat. M'falni çik. Më janë bllokuar gishtat. Filloj me vetullat. Atë duke qenë se unë përdor gel dhe nuk kam se si e marr këtë gelin, s'kam si fut dorën se do prishet i gjithë. Kam menduar që vetullat t'i bëj me një eyeshadow, që mendoj se mund të shkoj me vetullat e mia. Është ngjyra këtu. Gjithsesi do fillojmë. Muroni fat. Madje duhet e kisha bërë këtë speedin përpara se të bëja point. Mora pak këtu te gishti. Dhe do e vendos tek vetullat. Jo, në fakt nuk dallohet shumë. Mos më shikoni vetullat se janë për faqet zez, nuk kam patur kohë të shkoj t'i rregulloj. Besoj se me kaq do i lëm vetullat. Tani do marr korektorin dhe do i rregulloj dhe gjetë do fjalën e dur. Sa e vështirë që nga me këto thajt e gjatë. Okej, mbarova me vetullat, kaq nuk do ju bëj ndonjë gjë tjetër më të madhe. Tani do vendos korektor prapë te pjesa që kam akne. Okej, kaq këtë. Tani do vazhdoj me sytë, po marrë këtë gjërën vishin. Do vendos të pak dzidza, glitter. Jam dhe në kam se më shprishur ring light-i, më shtyrë dhe kam reguluar këtu të muri. Tani unë rimeli nuk e di si mund të vendos. Është e pa mundu që të vendoset rimeli. Pësoj, e dorë, për e provoj një. Kjo nuk vijet asë këtu. Efton. Me që mbarua me sytë, tani do vendos fondatinën, foundation.
mbarua me foundation, tani do bëj pak contour. Për marrë të... I keni parë dhe më Kërë që t'ja them. Këtë disë kërë kam parë një metodë që e bëndë me furqa e vajza, e bëndë të gjithë undën me bronzer, dhe pastaj të pisa këtu e bëndë me concealer. Dhe i dilë të unda shumë e bukur dhe shumë e hollë, dhe vogël. Ta provoj një rumë. Sa ishëm do pa më duket vetja. Që i bëra vetës. Blush. Unë zakonisht blush e nuk e përdor, po të shikoj një si do jetë po të vendos sot. Kjo mark. Bosje i tërsi e nëzirë. No. Bëj mirë që nuk e përdorë se nuk ti të kam ta përdorë. Highlighter. Sa shumë i vendos, Po nuk jam unë për këto punja. Tani do bi buzët dhe e mbyll me kaq. Buzët do i bi me të katriz. Ky është numri 360. Berry Bradshaw. 340. Stuket mirë? Apro, fokusau. Shtyet. Mjafton. Kaq. Atëherë, ky ishte look-u për sot, sfida për sot. Bëra të gjithë fytyrën make-up me duar. Sepse tani janë pastra. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer videoja dhe më shkroni në komente si ju duket ky make-up i sotëm. E di që nuk është i bukur, e di që nuk është i mirë, po u argëtova duke bërë këtë sfidën, këtë challenge.
Kaq pra, do të shihemi në video të tjera. Mos harroni të bëni subscribe, të abonoheni në kanalin tim, bëni like videos në qofë se ju përqeju, më thoni në komente se si ju duket, mos u kërseni. Vetëm se i mosini shumë tash, përse unë nuk di që të bëj shumë make-up mirë, do me thënë kjo është maksimumi që mund të bëja, duke qënë se nuk përdor make-up shpesh edhe nuk jam një make-up artist. Kaq kisha unë për sot dhe do të shihemi në video të tjera. Bye!